Në temperatura që shkojnë disa grad në zero, dhjetra e qytetarë shqiptar nuk u lejuan që të futen në Republikën e Kosovës nga Morina në Kukës. Masat e reja të qeverisë Albin Kurtit parashikojnë se gjithë qytetarët që hyjnë në Kosovë duhet të kenë 3 dozat e vaksinës ose 2 doza dhe test PCR. Shqiptarët u shprehen se janë lajmëruar për masat e reja shumë vonë, ndërsa testi PCR kushton shumë shtrejt për ta. Dhe ne nuk kemi ditë gjë. E ka dhonë 10, 11. Na, i na konë gjumët kur e ka dhonë, kurse në sot i na nisë me shku në Kosovë, na ka këtë i prapë, duhet testin PCR 30 euro ose vaksinën e tretë. Vaksinën e tretë halat nuk ka fillu në zonën tonë. Për halin atë shku, si na të shku për shëfë. Thot PCR 30 euro, këtë mund se kupti. Ato thot janë shtu rasti tani. Thonë se qytetarët e Kosovës lejojnë letësisht të futen në Shqiprinë, ndërsa për ta kufiri është mbyllur. Ta vemen në kufinë, nësuk në e kanë vua ta ne, ta vemen në atë i ne. Duna një zgjidhje sa më të shpejtë. Ato janë të lirë për bërë në Shqipëri, e kanë e drejt me prunë virusin ato këtu, e ne mos, na, nuk po e infektik në atë ne. Qeveria e Kosovës të premten ka miratuar masat e reja anti-Covid në vend pas rritjes së numrit të rasteve të reja pozitive me koronavirus.